Lulekina shqiptare dhe surprizat e fuqisë medicinale. Ka një emër të cuditshëm, njihet si kokoçeli ose si luleciani, ose gjërësisht si lulekina. Lulekina është shumë e njohur edhe në Shqipëri, madje kohët e fundit ka nisur të kultivohet edhe nga agropërpunues të cilët operojnë në tregun e bimëve medicinale. Bima e lulekinës kërkon një tokë të kulluar mirë, por mund të rritet edhe në kopshte apo baçe. Bima preferon diellin në vend të hijes dhe ka nevojë për ujitje mesatare ditore. Farat e lules mund të mbillen një gisht nën tokë dhe do të çelin pas një ose dy javësh. Lulet e kësaj bime mund të konsumohen të gjalla ose të gatuara. Shija e tyre është pak pikante, por e ëmbël dhe ka një ngjashmëri me lule karafilin. Filizat e lules janë gjithashtu të ngrënshme së bashku me lulkat e vogla që shoqërohen me perime ose si zbukurim në përpjata. Sipas kërkimeve, petalet e lules përdoren në sallatra për t'i dhënë një ngjyrë tërheqëse, por edhe në ëmbëlsira. Lulekina përdoret edhe në formën e çajit. Këto lule janë përdorur tradicionalisht për kura të ndryshme mjekësore të mostretjes, çrregullimeve të veshkave, fshikzës dhe mëlçisë. Lulekina përdoret edhe për larjen dhe pastrimin e plagëve. Ajo trajton gjithashtu sëmundje të ndryshme të gojës dhe konstipacionit. Ajo ndihmon në trajtimin e infeksioneve dhe trajtimin e infeksioneve të syrit. Lulja e cianit ka antioksidant dhe veti antibakteriale që bëjnë atë të jetë efektive ndaj lëkurës irrituar dhe inflamacionit. Lulja e cianit përdoret edhe për produktet e flokëve. Petalet e luleve lëshojnë një ngjyrë të errët blu që përdoret për të ngjyrosur rrobat. Ato përdoren edhe në formën e tyre të thatë për dekorime të ndryshme. Vajrat e nxjerrë nga lulet ciani përdoren për kujdesin e lëkurës. Vajrat kanë vlera antiinflamatore për të qetësuar lëkurën. E vërteta është që vaji i lules së kinës ka ndikime të ngjashme si vaji esencial i kamomilit. Lulekinat e thata gjenden në farmaci bujqësore si dhe në pikat e grumbullimit të bimëve medicinale. Si çdo bimë e rritur lëndinave dhe lulja e cianit, ka pasur shumë vështirësi si pasojë e përdorimit në rritje të fertilizuesve dhe pesticideve. Industrializimi i bujqësisë, shkatërimi i fushave dhe kullotave janë disa prej arsyeve pse kjo bimë po zhduket dal nga dal.